Përshëndetje po nisni Virtual Wars. Unë jam Jeta Kasemi, do të shohim së bashku reagimet e fundit në botën virtuale në lidhje me ngjarjet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Duke nisur me një postim të kryeministrit Edi Rama për një zhvillim takimesh përgjatë muajit maj dhe qershor për rienergjizimin e diasporës për Shqipërinë 2030. Ky ka qenë edhe postimi i fundit i kryeministrit Rama përsa i përket edhe një sër takime që do të mbahe me komunitetin shqiptar në Athinë, në Londër, në Milano dhe në Myni, për gjatë muajve maj dhe qershor. Krenar për Shqipërinë, shkruan Rama, ndërsa informon për këtë tur takimesh. Duke e zhvendosur vëmendjen tonë tek një ngjarje në rajon, flasim për raundin e parë të zgjedhjeve presidenciale në Maqedoninë e Veriut, e cila vijon përgjatë kësaj dite 24 prill dhe së bashku do të shohim edhe postimet kryesore të cilat kanë ardhur në fakt edhe nga politikanët shqiptarë në Maqedoninë e Veriut. Rikujtojmë se dy kandidatë shqiptarë janë duke garuar për zgjedhjet presidenciale. Në ekran shohim edhe fjalën e kandidatit shqiptar nga koalicioni i Frontit Europian, Bujar Osmani. Unë mendoj që këto zgjedhje nuk janë zakonshme, janë vendimtare për të ardhmen e vendit tonë, për shkak se shteti është në udhkryq, dy opcione janë para nesh dhe qytetarët duhet vendosin për këtyre opcioneve integrimin apo izolimin. Por gjithashtu edhe nga kreu i Partisë së Bashkimit Demokratik për Integrim, Ali Ahmeti, dhe ai gjithashtu ka postuar në rrjetet sociale momentin kur ka shkuar në qendrën e votimit të vendit të ditë lindjes për të dhënë edhe votën në këtë ditë zgjedhjesh presidenciale në raundin e parë të tyre në Maqedoninë e Veriut. Për të vijuar me reagimin e kryeministrit të Maqedonisë së Veriut, Tala Xhaferi, e cili gjithashtu ka shprehur rëndësinë e votimit ditën e sotme, duke shpërndarë dhe imazhet, duke shprehur se në fakt rëndësia qëndron në vendosjen se në cilin drejtim do të lëviz vendi ynë. Dhe për të përfunduar me Ziadin Selën, i cili gjithashtu ka ndarë në llogarinë zyrtare në rrjetet sociale momentet e votimit. Në përvjetorin e 56 të ditës së ditë lindjes, ish presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka marrë urime nga mish, nga të afërm, por një ka marrë vëmendje specifike, urimi i djalit të tij. Edrit Thaçi në rrjetet sociale ka vendosur të postoj këtë imazh të babait me shkrimin: "Ditëlindja e tretë që po e kalon me shokut në Hag, por me shpirt dhe vëmendje jam ne, duke gëzuar çdo lajmi të mirë nga familja dhe miqtë. Jam i bindur që ditëlindja e ardhshme, ne familja dhe shokët, do të vi rralla të gëzojmë lajmin e mirë të kthimit të ëndës në atë. Urime dhe të dua bab", shkroi Endriti në një postim në Instagramin e tij. Një ngjarje e pa precedent ka ndodhur në parlamentin grek, ku dy deputet përtej përplasjes verbale janë përplasur edhe fizikisht me njëri tjetrin. Një incident e cili nisi në seancën plenare ku po shqyrtohej heqja e imunitetit të deputetit Kyriakos Velopoulos pas një padije të ngritur ndaj tij nga babai i ish deputetit Konstantinos Floros për sulme në media sociale, pas të cilave ai pretendon se ndodhet lideri i zgjedhjes greke Kyriakos Velopoulos. Sipas mediave greke, ish deputeti i Partisë Spartanët që tashmë është i pavarur Konstantinos Floros, ka qelluar me grush brenda në sallë deputetin e Partisë së Ekstremit të Gjatë zgjedhja greke Vasilis Gramenos. Pra, përplasja ka ndodhur mes Floros dhe Gramenos, në atë që në fakt përfundoi edhe në grushtime mes të dyve pas edhe daljes nga salla e kuvendit. Pasi debati dhe pas incidentit ia marr vendimin në parlament, pasi është vendosur që Konstantinos Floros të pezullohet nga puna për 15 ditë, ndërkohë që ka edhe kërkesë për heqjen e imunitetit të tij. Deputeti që është goditur thuhet se po merr ndihmën e shpejtë në klinikën e parlamentit. Ndërkohë që në Athinë, vëmendjen e ka marrë edhe rëra e pluhurit të Saharas që ka pushtuar në fakt edhe Athinën, duke kthyer atë në një qytet me një nuancë portokalli në të kuqe.
një ngjarje e cila ndodh radh që prej vitit 2018, kjo është hera e radhës, ndërkohë që janë bërë thirrje nga autoritetet që të gjithë personat që kanë probleme me frymarrjet që të qëndrojnë në shtëpi dhe mos të dalin nga banesat e tyre. Është rete plurit të Saharas në fund të marsit, në fillim të prillit, kjo ka qenë edhe periudha në fakt kur kanë kapluar dhe pjesë të Zvicrës dhe në jug të Francës, në kohë që Saharaja lëshon 60 deri në 200 milion ton plukur mineral në vit, grimcat më të mëdha kthehen me shpejtësi në tokë, më të voglat mund të udhtojnë mijëra kilometra duke arritur potencialisht në të gjithë Europën. Një deklarat, një pretendim i presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden, që në fakt ka lënë të gjithë njerëzit me një pikë pyetje të madhe në mend, ka të bëjë pikërisht edhe me deklaratën për xhaxhajin e tij të ndjer, është Ambrose Finnegan, i cili trupi të cilit është atë cili nuk u gjetën gjatë luftës së dytë botërore, sipas presidentit Biden, për shkak të kanibalëve. Ata nuk e gjetën kur trupin sepse dukur kishte shumë kanibalë me të vërtetë. Në atë pjesë të Guinness së Re, tha Biden, ka prova të dokumentuara të kanibalizmit në Guinness së Re gjatë shekullit të 20, por sipas edhe medjave amerikane, ky ritregim i historisë nga Biden ndryshon nga raportet zyrtare. Për të vijuar me një deklarat të këngëtares me famë ndërkombëtare, krenarisht shqiptare, Dua Lipa, e cila do tjetë edhe protagoniste e kopertinës e muajt majt revistës Elle USA, ajo ka tërguar shumë detaje mbi jetën e saj personale, por edhe profesionale, duke nisur në një rrëfim për albumin e saj të ri, cili do t'dalë shumë shpejt edhe në qarkullim edhe në shitje, ndërkohë që ajo ka rrëfyer në fakt edhe mbi dikimin që ka pasur lufta në Kosovë në jetën e saj. Në artikull shprehet se Dua Lipa ka thënë, kam dëgjuar përjetime nga miqt në Kosovë që kanë humbur antar të familjes, shtëpi të djegura, i pash ata. Kur ke komunikim të drejtë për drejtë me njerëz që kanë përjetuar luftën, kjo hap një botë kryesisht të re dhe kjo ndodhi ngjashme edhe më për mua. Ndihem shumë afër me ata që vuajnë ndaj padrejtësive në botë apo ndaj pabarazive. Qof luftë apo diçka tjetër, të gjithë kanë eksperiencat të ndryshme. Ka të bëjmë me mbështetjen dhe të mësuarit së bashku, ka theksuar Dua Lipa. Rikujtojmë në fakt se Dua Lipa u rikthye nga Britania në Kosovë kur ishte 11 vjeç dhe më pas, pasi diskutoi me prindrit e saj, vendosi që në moshën 15 vjeçare të jetonte e vetme në Londër me një mikesh të familjes Lipa. Një ngjarje e cila në fakt është komentuar në botën virtuale nga njerëz, se cilët pyesin vetëm se si prindrit e Dua Lipës e kanë lënë një 15 vjeçare të jetojë vetë në mes të Londrës, se Dua ka shprehur se edhe unë të isha, në fakt tani që e mendoj, nëse do të isha prindë, do të kisha një vajzë 15 vjeçare, nuk do ta lejoja të bëja këtë gjë, por mendoj se ka të bëjë pikërisht edhe me besimin që prindet e mi kanë pasur kundrejt meje që më lanë të jetoja në Londër e vetëm 15 vjeç. Dhe me këtë informacion dhe këtë artikull të Elle USA me në qendër edhe këngëtaren Dua Lipa, ne kemi ardhur në përfundim të Virtual Wars. Unë ju rikujtoj se mund të gjeni në platformat tona sociale, në Facebook, në Instagram dhe YouTube me emrin ABC News Albania. Ju ftoj të na ndiqni në webfaqen tonë abcnews.al, por edhe në radio në frekuencën 105 FM. Ju falenderoj për vëmendjen. Bashkëmirëpafshim. Jetë përhekje, një pak të shirushëm, nën gada.